Aleanca për teatrin ishte shembull i rezistencës ndaj krushtit të shtetit dhe frymëzim për presidentin e Republikës në betejën e madhe për kushtetutën. Presidenti i Republikës shkoi vetë në gjykatën kushtetuese në mbështetje të rezistencës titanike të Aleancës për teatrin. Edmond Budina, artist, regjisor i shquar, skenarist dhe profesor i artit skenik, vjen në këtë tribunë të jashtëzakonshme për të bashkuar, ashtu si 30 vite më parë, thirrjeve tuaja liri, demokraci dhe ta bëjmë Shqipërinë si të gjithë Europa. Ky dhjetoris i demokracisë që udhëhoqi studentët për rrëzimin e diktaturës vjen sot mbas 30 vjetësh në betejën e madhe kundër krushtit të shtetit të një shteti një partiak. Përshëndetje të gjithëve. 30 vjet më parë ne kishim një ëndër: ta bënim Shqipërinë si gjithë Europa. Mbas 30 vjetësh kthehem këtu për ta bërë përsëri Shqipërinë si gjithë Europa, për ta shpëtuar nga kjo diktaturë e re, e cila mundohet ta përdhosë vendin. Ne kthehemi këtu për të luftuar korrupsionin, për të luftuar mafjen. I vijem në krah presidentit të Republikës për të mbrojtur kushtetutën nga ata që e kanë uzurpuar. Nuk kam ardhur këtu si mik i Irmetës, as i përfaqësues i ndonjë partie politike, as njëherë nuk kam përfituar prej tyre, por kam ardhur këtu për të mbrojtur demokracinë, lirinë e vendit tonë. Ne nuk duhet të lejojmë që vendi jonë të zbrazet. Unë kam qenë emigrant, kam lënë punë të mia, dhe e di se çdo thot të të vdesin prindrit dhe të mos arrish të shikosh, të mos kesh për të ngrënë edhe të vuash dhe të shikosh në parlamentin tënd ata njerëz të cilët janë pasuruar në mënyrë të pandershme, që vishen me rroba firmate, në kohë që pensionistët nuk kanë para për të marrë ilaçet. Prandaj ne jemi këtu të gjithë së bashku për t'i thënë neo-diktaturës që nuk ka për të fituar. Çdo lloj Saled sultani që mundohet të vendos sultanatin e tij në këtë vend nuk do t'ja dal kurrë. Nuk do të dalë kur të shkatroj Shqipërinë, të zbraz Shqipërinë. Shqipëria 30 vite më parë kishte ëndrrën të bëjmë si Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe unë them, ne vetë do të bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, të gjithë bashkë, duke e shporur pikërisht këtë oktapodh që nuk ka asgjë socialiste, për të mbrojtur kushtetutën e vendit, për të mbrojtur institucionet. Ju falenderit.